الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وما توفيقي والاعتماد إلا على الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله الله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Falëndrimet I takojnë vetëm Allahut Azza wa Jall. Vetëm Allahun e falëndrojmë dhe vetëm prej Tij na ndihmë dhe falje kërkojmë. Përshëndetje të përzemërta mbi Muhammedin alayhi salatu wassalam çojmë, mbi atë, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij të ndershëm dhe mbi të gjithë ata të cilët e ndjekin dhe e pasojnë rrugën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. I nderuari xhamat, është nder, është kënaqësi, është privilegj për mua që unë këto të qëndroj këtu pranë jush, edhe bashkërisht të shqirtojmë gjërat të cilët na nevojitën në jetën tonë të përditshme në gjitha kandet e jetës, ndër ata në kandin fetar. Gjithë jemi dëshmitar se kohëve të fundit është një klasi shka neve si popullat këtu na ka lehtësuar me shkuën në shtetet e vëllëllojta të perëndimit, me vizitu atje, me punu atje, me grumbullu diçka të holla edhe mu këthi të këndej. Në shumë vende ka po shkojmë, po shofim gjërat të cilat na I kënaqin shpirtin tonë. Sepse Muhammedi alayhi salatu wasalam thot: "Men la yashkurin nase la yashkurillah." Kush nuk I falëndron njerëzit, ai njeri nuk e ka falëndruar Allahun Azza wa Jall. Në tjetër hadith, pejgamberi alayhi salatu wasallam thot: "Ashkarun nasi lillahi ashkuruhum linnasi." Njerëzit që janë falëndrues ndaj Allahut janë edhe falëndrues ndaj njerëzve. Pra ata që kanë falëndruar Allahun janë edhe falëndrues dhe mirënjohës edhe ndaj njerëzve. Këtë kënaqësi, këtë mirënjohje ne e shprehim ndaj vëllezërve tonë, ndaj familjeve tona, ndaj birëve dhe bijeve tona, ndaj prindërve tonë, të cilët ato atje po qëndrojnë. Dikush me qef e dikush I me zor, dikush I pe qefit, dikush I me zorit, po shumica kanë shku për nevojat e tyne, për me siguru një jetë pak më të mirë, po ajo shka po na kënaq është se wallahi çdo qytet çka po shkel koma e ime, ju jeni dëshmitar se mua ashtu po imponohet si shpesh me shku atje, edhe shumë vende po shkoj edhe shumë qytete edhe shtete, edhe ka po shkoj po I shoh të rit dhe të rejet tona, duke marru xhamia, duke ndërtuar dhe duke e ruajtur identitetin e tyre fetar dhe kombëtar. Pra, flasin shqip, kanë bën xhamit e tyre, adhurojnë Zotin, nuk e harrojnë traditën e tyre në asnjë kënd. Pra, kjo është një kënaqësi, çka unë prej këtujt ju shprehi falëndrim, u jemi mirënjohës atyre vëllezërve atje se me të vërtet janë ka e bojnë një punë jashtëzakonisht të madhe. Pra ata, pejgamberi alayhi salatu wasalam thot: "Men ata ilaykum ma'rufan fakafi'uhu fa in lam tajidu fad'u lahu." Thot kush ua bën ju një të mirë. Gjë mirë, kjo fjalë Muhammedit alayhi salam. Kush ua bën ju një të mirë, shpërbleni për atë të mirë. Nëse s'mundni me shpërbly,
të paktën bëni dua për to. Ne ata s'mujmë me shpërbli. S'kemi, ashtu e kemi mundësit i kemi tilla, po me bo dua për to kemi mundësi. Sepse wallahi këtyne trojeve ata ju kanë sjellë shumë të mira. Wallahi këtyne trojeve ata ju kanë sjellë shumë të mira. Çka ju kanë sjellën? Po elhamdulillah, Allahu ka dashur që ekonomia e të ardhat e tyre kanë marrë ekonominë tonë këto. Jo këto vetëm, edhe luftrat e tona të mëdha, të shenjta, që janë bon të troje, Allahu ka dashur që ata vëllezër i kanë mbajtën. S'po them 100%, po bukur 1% të madhe. Ja vlen që ne ndonjëherë prej këtu hit të i falëndrojmë, ja vlen që ndonjëherë prej këtu hit ta shprehemi një mirënjohje, ja vlen që prej këtu hit mos mushmi me u kthy me shpërblim material, të paktën e të paktës të bëjmë dua që i modhi Zot të i ruan ato, i modhi Zot u arun aty në familjet e veta, të u ruan pasurinë e tyre, që i modhi Allah të i shpërblen inshallah me Xhennetul Firdaus. Ata ndihmuan vëllezër, në gjitha kondat ndihmuan, hala janë duke na ndihmuar. A keni vërejt mos bëmi tepër mos desë, me plot qef e pritme me në arë sezoni. A kështu apo jo? Bile ka herë edhe him bëjmë hajgare, që një hajgare si loj në nëshmuse. Jo, mësa bëjmë atë hajgare në nëshmuse, por të thujmë, elhamdulillah mërë Zot, që shëqir i kemi në ato. Mirë po, ne aty në ju thujmë, Zoti ju është përbleft. Allahu ju dhash të në të mirat. Po, përderisa ju për e luni këtë rol të madhë. Edhe kjo shkam shtini me full sot, para 2 javëve isha në një vend të perëndimit, jo javën e kaluar, para 2 javëve isha, që tërkund, edhe u takova me një hoxh për cilin kam shumë respekt. I thash, hoxhi nderuar, më fal. A keni nxënës në xhami? Tha, po hoxh, tha, kam, tha, alhamdulillah. Kur thash i mëson? Tha, çtunën, tha, dhe dillën, sa qira dita tha, janë tha nxënta me kurse, puna, shkolla, ku e di çka. Thash, mirë be hoxh, thash, a ban me ditë, thash, pa kesh kuptime, si koleg. Sa nxënësa thash ti i ke? Tha, i kam, tha, 70 nxënësa. 70 nxënësa? Me disë cangallës në Zvicër? La ilaha illallah. Krejt janë tha shqiptar? Tha, krejt janë tha shqiptar. Mashallah te barakallah. I thash, përderisa këtë edukat pja u banë shqiptarve, që mos të harrojnë as gjuhën, as fen e tyne, o vlezër, o ju diaspor, bartë në këtë emanet edhe ju, të ata cilët nuk e flasin edhe gjuhën shqipe, sepse ju jeni ambasadorët e ton atje. Ju keni shku atje me punuan, mirë po bëhuni të mirësilt, bëhuni të ndershëm, bëhuni bujar, dhe atë që shpjo mini parën, aty në mend parës ju, së një këtheni me pare, po të paktës, bartjoni kulturën fetare, sepse ato kanë nevoj, se shoqërit e tyne pare kanë bon, ekonomi kanë bon, kejta i kanë, mirë po ata kanë zbrasir të madhe në shpirtat e tyne, sepse shteti i tyne i ka materializu atone, edhe ju mbushoni që zbrasir me iman, sepse aty në parja s'është interesant, a i ka miliona dhe miliarda, mirë po shpirtin dhe zemrën e ka duke i vujtën, se ka zbrasir të madhe në shpirtin e vetë, atëherë ti bëhu shkaktar edhe ndihmoj ati njerëja që sikur që po jeti falendrues për punën çka po e ban, edhe ai nesër falendrues për mbushjen e zemrës apo zbrasirën çka e ka me mbushjen. Sepse këtë në fund, vëllezër, nëse i referohemi historisë islame, po nëse dhe i referohemi geografisë të botës, shohmi se Malezia dhe Indonezia janë me popullat shumë të ngarkuar dhe me mësë shumë të numër janë në musliman. Sa që llogaritën për shteteve islame, edhe luajnë rol kyç. E historikisht, të këto 2 shtete, kur shpata dhe plumbi nuk ka krisën për fe. Kur? Po mirë, çish u banën këto musliman pra me këtë përqindje? Kjo është një lloj dëshmie se Islami nuk është përhap me shpatë, vëllezër. Islami është përhap me ideologji. Islami është përhap me mirësi. Islami ka mrria që në Malezi dhe në Indonezi me çka? Me çiftin e gurbetçarëve tonë që kena në perëndim atje. Pra, me mirësjellje, me bujari, me bisnikri, edhe kështu me radhë, dhe ai kur e ka pa kënaqësinë e Islamit, është kthy dhe është bo musliman, edhe sot Malezia dhe Indonezia janë me numër më të madh në botë me musliman. Shembull, ka ndodhen
çka kjo shkruan në librat e historisë, një herë një tregtar musliman, i cili bënte tregti me ato vende, edhe kish porosit, pe marë si shembull, kish porosit mall me i prumë për shembull pe marë 10.000 euro. A i vlerë kishte shti 11.000 euro. E ka dit, po ta këshirë ki njeri a është i sinqert apo qysh është. Edhe kur ka morë ki me numru mallin e vetë, kur e këshirë i del pak ma tepër. Edhe herën tjetër, ka thonën, kur ka shku me morë mall tjetër me porositën, ka thonë herën e kalu me është bo një gabim. Pse thot gabim? Thot se më keshti, thot mall pak ma tepër se sa jena morë vesh. Qysh, thot qështë vlerë, shemë, 1.000 euro vlerë ma shumë keshti. Thot a i sigurt, thot i sigurt. E vërtet, thot është, qëmë thot kur pishman për këtë qështje. Thot, masi është, thot që për tregoj. Beso, thot që qëllimisht e kam bëket. Vetëm të provojt këshyri, a je i sinqert musliman, apo je laraman musliman. Thot, masi kosha i sinqert, thot. Edhe kusht, pesho se qka koka e feja juve, qka janë kushtet që unë të bëhana një musliman i denjë kur ju. Thot, kur gjon s'ka kushte, veç të e fjallën, ashhadu an la ilaha illa Allah, wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, edhe përmbaju këti shahadetit, përmbaju kushteve të shahadetit, edhe qëtër kusht nuk lipat. Pra vlezat e nderuar. Kështu ne duhet të jemi. Duhet të jemi të sinqert. Duhet të jemi të denjt. Duhet të kemi frikë Allahun. Duhet të punojmë për Allah. Veprat të i bëjmë vetëm për hir të Allahut, edhe Allahu pa na shpërbli nuk e len. Edhe njëherë i thëm diasporës tonë, atë çka e kanë bo vlezit e tanë atje për në Indonezi dhe Malezi, ju bane për në përëndim, bane për në përëndim, luën e këtë rol, se nuk do më thonë ti për me thini njëri në fe, dush më konën muslim, hoxh, apo i djetar, apo i dishka, jo, me veprat e tua besnike, pasha Allahun atina ja përfiton në zemrën, edhe një dit keme pa që ka mu bon, ndoshta, sikur ti po edhe më i mirë se ti në kondin fetar. E lusmit madhin Allah, me emrat e ti të bukura, dhe cilësit e ti të larta, që i madhi Zot, 33 e tona, që ka i kemi atje, Allahu të na i ruani Rabbal Alamin. Nuk kemi të kënaqur që na kanë shku ato atje, se nuk ka pas prind i cili ka përcjell e vladin me qef për atje. I dim kushtet dhe rrethanat, por kanë shku se kanë shkuën, i madhi Zot, inshallah të i ruani Rabbal Alamin. I madhi Zot, inshallah, ata janë dhe kus janë, inshallah wa mundson që me dhon shembullin sa më të mirë, edhe Allahu inshallah, edhe ato që kanë perëndim atje, e kanë fjalën të feve tjera, Allahu inshallah wa mundson që zbrasira që ka i kanë për në zemrat e tyne, edhe pse ato kanë pasuri shumë të madhe, por atë zbrasira të ua kompenzon me fjalën La ilaha illallah, Muhammadan Rasulullah, wa aqulu qawli hadha, wa astaghfirullah li wa lakum, fastaghfiruhu min kulli dhanbin, innahu al-ghafur rahim, walhamdulillahi rabbil alamin.